kuptosh diçka, Jo nuk e kam fare bezdi unë që do dalësh Jo, aty si do ti me dal. Ka për me gjana pa lidhje. Çova ika. Jo, për jo, për të flas unë. Po çova ika. Tjetër, me përfundu grimin, se ke vonë, edhe të Jo, shkene më ti pastaj aty kështu. nuk deshta me t'injoru. Jo, po s'më edhe tek thash, tepër. a ka mundësi thash se po më dekoncentron. Ti nuk je i dashuria më Po, e di që s'jam. Okej, Po. në rregull, pra ma venin tonë. Edhe mos t'u përzim veshën tam këtu mbrenda. Se kam problem fare. Gjë tjetër është si del aty, gjë tjetër është si del me bot xhirën për shtëpi. Unë shoh që ti nuk më ke mu prioritet, por nuk është se dush me më pas, a kupton? Se ti ki krejt drejtën e botës me vazhdu lojën tonë edhe A më mene që qaj surprizë që e bone kemi aftushëm, a u kry mua vete, u kry, do do s'mirë në po me Disa Brigina. larg që jeti nga gjestet e mira. A e ke bo Briginës një kohë? Ti nuk di të njifesh me i femër, kjo Me bëhet mëngjes, a e ke bo naj me mëngjes? E ke përdor, e pote mundësi me ngrit Gjë që bashkë kthemi një vetën me rezultat. të në intervistë, se nuk është lojtore e Jo, fortë. Si mirë, edhe një kundër argument s'mi ki. Si mendon ti Brikena, mund ta ketë qef atë? Ky po e ka tregu kushtë Brikena. Nuk përshtatet. Jo, se s'ka tregu gjë ai, po thjesht respekt. Edhe aty ku i ka dhënë cigaren dhe këto kanë lloj simpatie, më kupton? E lese. Po. Kam thënë që në fillim që kanë kimi. Duket sikur ka më shumë kimi me këtë që s'ka fol as i llaf, se sa me Mateo. O zot, mu martu kjo me Mateon, o zot. Falso. O njerëz janë të prish shqiptarët, vetëm me të pa, që se ti nuk martohesh me te, ti ke kry punë gocë. Kam ardhur për mu martua, e di ti këtë. Puthje tavana për ne. Marr me zor. Tregoj Se publiku atë do i kupton ai. Jo, e marr me zor, o qyq, e marr me dashuri, thuj, o qyq. Pyti Mateo Brigena do pish kafe jo. Mas një minuti të quë bëri kafen vetë. Qa do me thanë kjo? Do më thënë që si pihesh e kafë tash i pihet. Do me thanë për zotëria jo, ty s'të do. Nuk je të Jo, ditë qa të bësh më. Fansa Ti flet që mu nga mjesi duhet po të ndarkë. kërkoj diçka që Ti flet ajo që mu nuk nga po ta mjesi jep. ndarkë. Ua, me këtë përqafimin qafë. Ma heq me me këtë përqafim. Ma heq me jem fare. U më qafu kështu prapë. E përqafojmë, tam çmeni me këtë përqafim. Edhe ja, kështu tu, Brikena, Brikena, kështu. Këta shëvim nga pasqyra, o që ka normal. Është lojtare fake. Çdo gjë i bën vetëm për një orë. Qa thua? Ai nuk e do mo atë. Jo nuk e do, pa ai s'ka asnjë lloj ndjenje për atë. Thjesht di me ditë si me dal tani që mos të hupin ca followersa. Po. O që nu si lek Brikenas, o që nu, hidhu pishin vezore, hajdo vezore, hajde. Ti je një ardhut e një qenushi Brikenas, si ka fushketin dje me hedhin pishin. Ta. Ku di ti me ngacmu femër, ku di ti me ngacmu femër. Ti je jushë, ti je servil, ti je poshtër, ke dash me e përdor s'ke mujt. Kam ndjenja për Selin Mateo. I pëlqen më shumë Selini aty. Ai s'ka asnjë lloj ndjenje për atë vajzë. Fare, përfundimisht. Brikena është e kupton që ai e ka bërë lojë.